Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Përsëri po shoqërohemi sot së bashku edhe me një tjetër recetë dhe sot kam vendosur që së bashku të përgatisim mantia, por këtë radhë do e bëjmë recetën njëjtë si të burekturave. Pa humbur kohë, vazhdojmë menjëherë me përgatitjen e kësaj recete. Të parën do të përgatisim brumin dhe në total unë do të përgatis me 500 ml ujë dhe uji duhet gjithmonë të jetë i vakët. Ne vazhdojmë që të shtojmë mjellin. Mjell do të duhet dikon nga 900 deri në 1 kg mjell, por mjellin gjithmonë e shtojmë pak nga pak, jo të gjithë për menjëherë. Pra duke e ngjeshur brumin, duke shtuar mjellin, dhe vazhdojmë të shtojmë edhe kryp. Pra brumi është i thjesht, shtojmë një lukë kafe e kryp, dhe vazhdojmë tani me dorë që të ngjeshim mirë dhe duke formuar një brum të butë. Brumi është gati, e kam ngjeshur për disa minuta, pra sa më shumë i ngjeshni brumat, aq më të mira do ju bëhen. Sigurohuni që brumi t'ju mbetet më i butë, mos ta forconi shumë. Le lejojmë tani që brumi të pushojë dikon për 10 minuta, ndërkohë që brumi pushon, ne do të vazhdojmë që ta përgatisim mbushjen. Për t'i lyer mantijat, unë do të përdor gjalp, ju mund të përdorni margarinë ose vaj, ajo gjithmonë mbetet shija e juaj dhe dëshira e juaj se çfarë do të shtoni negativet e juaja. Dhe unë këtu kam dikun 150 gram gjarë, do t'a vendos në zjarë mesatar, të risa të shkrijat. Tërsa për mbushjen e mantijave, unë do t'i mbush sonte me mish, pasi për mendimin tim, me mish janë mantijat më të mira, për t'i gjithmonë mund të shtoni gjisë, ose qëfar dhe që i keni dëshirë shtoni në mbushjen e mantijave. Unë këtu poshtoj dikun pak më pak se një lukë gjelë e gjarë, dhe do të vazhdojmë tani në zjarë që t'a fërgojmë qepën dhe mishin. Në zjarë mesatar, do të prisim një herë pak, derisa gjarpi të shkrinjet. Dhe tani të parën këtu në tigan, e shtojmë qepën. Unë qepën e kam bruar me blender, një qepë mesatare. Tani që qepa është zbutur pak, vazhdojmë që mbrenda të shtojmë mishin e bluar. Në total, unë po përdor 400 gram mish i viçi të bluar. Vazhdojmë të përbojmë, edhe për 3-4 minuta tjera, derisa dhe mishi të përbohet pak bashkë me qepën. Tani te mishi, shtojmë një lugë gjysë çajit me piper të kuq, gjithmonë pak piper zi dhe një lugë çaj me kryp. Përzije mirë, ndalojmë zjarin, mbushjen tani e kemi gati, brumi ka pushuar mjaftueshëm, vazhdojmë tani që ti përgatisim mantijat. Dhe tani marim në masën e punës, shtrojmë pak miell, dhe vazhdojmë tani këtu e marim brumin, i cili tash më ka pushuar mjaftueshëm, dhe është gati edhe për pregatitje. Nga kjo brum, do të vazhdojmë që të heqim 8 kuleq. Njëherë, do të ndajmë në gjys, pra brumi është i butë. Edhe një herë në gjys, kështu do ta kemi më të lehtë për t'i pregaditur kuleqt. Pashtojmë tani në gjeshim kuleqt me pak mija. Në total, do të heqni 8 kuleq. Unë do unë të bëni të para barta. Tani marim kuleqin e parë që e kemi pregatit, ndërsa kuleq të tjirë i mbajmë buluar. Vazhdojmë tani me pak mjell, shtojmë poshtë dhe mbi dhe më anë të vtaluses i qelim njerë një masi dhe një pjate. Pra kaq mjafton dhe unë preferoj njerë që t'i qelë të gjitha kuleqt, pas ta i vazhdoj që t'i rendis një minja. Marim të lagojmë anësh, vazhdojmë tani me kuleqt e tjerë. Në të njëjtën mënyrë, në të njëjtën madhësi, i qelim gjitha kuleqt.
Dhe tani që kemi përfunduar me qelin e të gjitha pitve, kthehemi dhe marim pitën e parë dhe e lyem me gjalpin e shkrirë. Sigurohuni që do i lyeni mirë me gjalp, nuk është shumë, pasi nuk do qelen, pasi që të pjekja dhe nuk do bën flet mantijat. Po vazhdoni kështu me renditjen, një mbi një, por bëni kujdes që t'i merrni me radhë, ashtu si i keni qelë kuleqt, ashtu edhe t'i renditni, pasi ato kuleqt më vetëm se kanë pushuar dhe kanë lëshuar më shumë, pra po e vrini hapen shumë lehtë, vetëm me dorë. Dhe përsëri me gjalpin e shkrirë. Unë preferoj kështu t'i bëj me brush, pasi sigurohem që i kam lyer mirë tërë pjesët e brumit. Dhe vazhdojmë kështu duke i renditur njëra mbi tjetrën që të tetë kuleqt. Tani po e vendosi kuleqin e fundit dhe kuleqin e tetë. Dhe tani më mbi këtë kuleq nuk shtojmë gjalp. Vetëm e tërhekim mirë me duar tani që ta bëjmë të barabart me pjesët tjera të kuleqve të cilët vetë se i kemi renditur. Dhe tani, para se të vazhdojmë që ta qelim edhe njëherë brumin, duhet që ta lëmë që të pushoj 5 minuta. Edhe pse brumi ka lëshuar mirë dhe tërheket, por duhet që gjalpi shtrëngohet pak dhe të lidhet me brumat, dhe kështu do të mund që ta qelim më mirë. Dhe tani, pas 5 minutave, vazhdojmë që ta hapim edhe njëherë pitën. Si brumi është shumë i butë dhe i mirë, unë do të vazhdoj ta tërhek me duar njëherë. Por nëse juaj nuk përqelet kështu me duar, me njëherë vazhdoni që ta qelni me shkop. Nuk e di se sa po vrihet tani në video, por duhet që ta qelni të madhe shumë, dhe unë e kam qelë dikun 70 me 50 cm. Pra po e vrini është shumë e madhe, dhe unë këto pjesët e qosheve që kanë mbetur pak më të trasha, do t'i largoj, pasi duar që mantia të më bëhen shumë të holla, por ju nuk duhet që ta bënit një të njëtë, pasi unë nuk isha vend më ku ta hapë pitën, pra të arsye po i largoj. Vazhdojmë të një ndojmë, brumin njerë kështu në lenta. Vazhdojmë të një edhe një herë, duke u dhënë kështu formë katrore. Dhe vazhdojmë tani i mbushim me mishin që e kemi pregatit. Këtu në mes të se cilës, shtojmë nga një luk të vogël me mish dhe vazhdojmë i mbështjelim. Dhe mbështjelja është shumë e thjesht dhe e lejt, vetëm i rotulloni kështu që të katër anët për nga mbrenda. Pas të shtypni me duar qoshet dhe i rotulloni nga kjo anë. Dhe vazhdojnë të renditni në tepsi. Pra është shumë lehtë dhe thjesht pregatitja e këtyre mantijave, jam e sigurt se po i provuat edhe ju fillestarët, dhe t'i pregatitni edhe më të mira se në burektore. Vetëm tërhiqni kështu katër anët, edhe pjesën tjetër, kapni pak me duar këtu qoshet, dhe të dashur miq, kështu duken gjitha mantijat, pasi kemi renditur në tepsi, por përpara se t'i pjekim, do të vazhdojmë t'i lyejmë edhe njëherë me pak gjalp mbi. Me gjalpin që na ka mbetur në fund këtu, vazhdojmë nga pak i lyejmë mantijat. Mund të shtoni gjalp atë sa keni dëshirë, do kush i ka qef me më tepër gjalp, do kush nuk i don të lyera shumë, mund të shtoni gjithmonë sipas dëshirës dhe shijeve të juaja. Tani vazhdojmë në pjekje në 250 gradë për 25 deri në 30 minuta, gjithmonë duke i kontrolluar.
trashur me që mantijat janë gati, sa po i kam larguar nga fura, do e le pak të ftofen dhe do të vazhdoj që të demonstra juve edhe nga afër se si na kanë dalë mantijat.